Përshëndetje dashur miqë, dhe mirëserdhet në studion e emisionit Pagjurmë. Mes ditën e sotme na duhej të ndryshonim skaletën pasi krimi ka goditur rënd kryeqytetin. Tre gra kanë humbur jetën para ditën e sotme në kryeqytet, ndërsa dy janë plagosur dhe ndodhen pikërisht në spitalin e Tramës. Të dashur miqë, jeni informuar edhe nga ekrani Report TV nga kolegët tanë, të cilët kanë dalë menjëherë në teren dhe ka raportuar për dy ngjarje të ndodhura para ditën e sotme. Një ngjarje ndodhur në Kamz dhe tjetra në Paskuqan, ku Dan Hutra, një 40 vjeçar i cili bëri masakrën sot në Kodër Kamz, ka vrarë me armë zjarri ish kunatën si dhe nusen e vllajt të ish bashkëtuesës së tij dhe ka plagosur bashkëtuesen Elena Hysën si dhe kujtime Hysën, nënën e saj, ku këto të dy të fundit ndodhen pikërisht në spitalin e Tramës. Paka shumë në të njëjtën orë, një tjetër ngjarje raportohet nga gazetarët e Report TV se një 31 vjeçare është vrarë në Kamz mesditën e sotme. Viktima quhet Etleba Kurti, një 31 vjeçare e cila është vrarë në oborrin e shtëpisë dhe dyshohet se kjo ngjarje ka ndodhur për gjakmarrje. Por në këtë momente do të nisme ngjarjen e Kamzës për 31 vjeçaren Etleba Kurti, ku aty kemi gazetaren ton Keti Banushi, e cila për minuta të tëra ka takuar dëshmitar dhe ka munduar të zbardhë këtë ngjarje dhe përmirësuar më shumë detaje në këto minutat e fundit. E përshëndes kolegen Keti Banushi. Keti, përshëndetje. Përshëndetje, Odeta. Atëherë, nga dëshmitë e fundit që ke mundur të sigurosh, pikërisht për këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në Kamz, ku ka humbur jetën 31 vjeçaria, ku dyshohet për gjakmarrje. Këto janë të dhënat e para, ngjarja ka ndodhur në këtë vend ku ndodhemi, pra në banesës së saj janë grupi ekspertëve, të cilët po kryejnë ekspertimet përfundimtare, por gjithçka është parë dhe nga fëmijët e zonës. Ka qenë një vajzë 6 vjeçare e cila e ka parë të gjithë ngjarjen dhe është duke u marrë në pyetje nga ana e policisë. Gjithsesi, ajo që mund të themi dhe atë që kanë thënë fëmijët, ka qenë një makinë e cila ka në ecje e sipër ka qelluar në banesën ku jetonte 31 vjeçaria së bashku me nënën e saj. Them që është një ngjarje për gjakmarrje, kjo dyshohet edhe nga fëmijët, pasi vllai i 31 vjeçares Alketa Kurti, Vladimir Kurti, është i dënuar me burgim të përjetshëm për një ngjarje të ndodhur në vitin 2018. Bëhet fjalë për ngjarjen që ka ndodhur kur është vrarë Agim Buci dhe është plagosur bashortja e tij Merita Buci. Një ngjarje që ka ndodhur në vitin 2018, ndërkohë që Vladimir Kurti ka deklaruar në gjykatë që për kryerjen e kësaj ngjarje ai kishte marrë dhe një shpërblim prej 30.000 eurosh. Gjithsesi, ai është dënuar nga gjykata e apelit me burgim të përjetshëm, ndërkohë që dyshohet që mund të jetë kjo si shkak për këtë ngjarje, por gjithsesi jemi në veprimet paraprake të policisë, të cilët janë duke kërkuar dhe autorin. Keti, ndërkohë ju më treguat që nga banorët e zonës dhe më saktë një vajzë 6 vjeçare e cila ka parë gjithë ngjarjen dhe po merret tashmë në pyetje nga policia, ajo ka parë edhe autorin i cili është larguar me një makinë. A është mësuar deri në këtë moment nga policia, nga uniformat blu që i shikoj që janë pas teje, Keti, se me çfarë makinë është larguar autori? Dhe për të kuptuar dhe moshën që kishte ky person i cili është larguar pas kësaj ngjarje të rëndë. Sepse i bëj të gjitha këto pyetje, Keti, sepse nga minuti në minutë ka zhvillime të mëdha dhe dyshohet se autori mund të jetë pikërisht Dan Hutra, kështu dyshohet, personi që ka kryer vrasjen në zonën e Paskuqanit. Janë lajme që po qarkullojnë tashmë mes gazetarëve, por ende nuk jemi të sigurt. Prandaj po të pyes me çfarë makinë është larguar autori, sepse edhe Dan Hutra është larguar me makinë nga ngjarja e ndodhur në Kodër Kamz. Dhe për të kuptuar që është e njëjta makinë. Nëse do t'i referohemi dëshmisë së fëmijëve, ka qenë një makinë e zezë, kaq mund të thonë fëmijët. Ndërkohë që është policia që po këshyr të gjithë zonën, deri pak momente më parë këtu kanë qenë dhe forca të tjera të cilët kanë nisur kërkimin e autorit. Nuk dihet, nuk mund të them që mund të jetë i njëjti person, pra kjo mbetet për të parë nga grupi hetimor i cili është në vend ngjarje, por gjithsesi deri në këtë momente e vetmja gjë që e lidh këtë vrasje është ngjarja që ka ndodhur me vllain e saj në vitin 2018 i cili është dënuar me burgim të përjetshëm. Them deri në këto momente, pasi ndoshta më pas policia dhe prokuroria do të dalin me një version tjetër zyrtar. Deri në këto momente kaq mund të themi, e gjithë ngjarja është parë nga një fëmijë 6 vjeçar, por dhe persona të tjerë të cilët
janë ndodhur momentalisht në këtë vend ku ka ku autorët kanë qelluar nga rruga drejt banesës ku 31 vjeçara ka qëndruar ka qenë në Baubër. Nëse mundesh me anë të operatorit të na tregosh pikërisht se ku ka qenë autori dhe ku ka qenë trupi i viktimës për të kuptuar distancën nga ai e ka gjuajtur. Se po ma tregon për nëse operatori mundet me planet të na i tregoj. Ti je në rrugë dhe duket dhe banesa që është në krahun tënd të djathtë. Mos gaboj. Mundur pasi policia nuk na lejon të afrohemi. Jo nuk ta lejon të afrohemi. Kamera nëse mundet afrohet. Gjithsesi është të paktën policia ka vendosur një kordon sigurie për të mos u afruar, pasi ngjarja ka ndodhur me që ka ndodhur në autori ka qenë në rrugë, ata nuk lejon të afrohet të paktën deri në këtë moment. Gjithsesi operatori mund të shquaj dhe pak. Po. Pra të shikojmë banesën. Kjo është banesa, Keti. Ja, banesa. Ajo është banesa dhe 31 vjeçara është ndodhur në Obor në ato momente. E qartë. Autori e ka qelluar nga rruga, aty ku ndodhesh ti. Autori ka qenë në makinë në ecje, pra ka ndaluar në një moment. Po. Dhe ka qelluar me tre të shtona sipas fshinjve, sipas fshinjve. Keti, dhe pas është larguar. Po, atëri që ta kuptojmë qartë në ngjarjen dhe dëshmi që ti ke arritur të sigurosh nga banorët e zonës. Autori ka qenë me makinë dhe ka ndaluar pikërisht në këtë rrugë ku ndodhesh ti dhe po raporton. Dhe është drejtuar drejt banesës në të djathtën tënde dhe ka qelluar me armë zjarri. Kjo është padyshim dinamika e ngjarjes. Dhe kjo është dinamika, ka qëndruar, ka lëvizur me makinë, ka ndaluar para banesës. Dhe ka qëlluar që aty dhe ka ndodhur dhe vrasja e 31 vjeçares. E qartë, banorët të cilët kanë arritur ta shikojnë këtë ngjarje të rëndë të ndodhur mes ditën e sotme, personi i cili autori, pra që ka kryer këtë krim, ka qenë i maskuar, në më çfarë kanë dhënë detaje për policinë, banorët dhe fqinjët e kësaj familje që humbi pikërisht të tërë nga kjo jetë? Duhet të kuptojmë që jemi në momentet e para dhe ajo që e ka parë të gjithë ngjarje dhe është ndodhur në rrugë në ato momente dhe fatmirësisht ka shpëtuar ndonjë incident i tjetër, ka qenë një fëmijë e cila është marrë në pyetje, por nuk dihet nëse sa mund të ndihmojë dëshmia e saj për të zbardhur këtë ngjarje. Por ajo që dyshohet deri tani, të paktën sipas policisë, ka lidhje ndoshta me ngjarjen e vitit 2018, ku Vladimir Kurti ka qenë autori i një vrasje dhe është dënuar me burgim të përjetshëm. Por mbetet për të parë nëse policia dhe prokuroria do të kenë të tjera detaje ose do ta lidhin me ngjarjen e mëparshme që ka ndodhur po në Kamës. E qartë, pra pista e pare policisë është ajo e gjakmarrjes duke menduar ngjarjen që ka ndodhur në vitin 2018 në këtë familje, vllai i viktimës Vladimir Kurti, i cili ka vrarë pikërisht Agim Buçin. Po dhe ka plagosur bashkëshorten e tij, është një ngjarje e rëndë që ka ndodhur në atë kohë, edhe është bërë dhe ka ndodhur në sy të një fëmije 6 vjeçar. Ai është dënuar nga gjykata shkallës së parë me 26 vite burg dhe më pas gjykata e apelit e ka dënuar me burgim përjetshëm. Gjithsesi flas Odeta që është një çështje që sapo ka ndodhur dhe ndoshta mund të dalë edhe një pistë tjetër nga ana e policisë. Patjetër, unë besoj që nga minuti në minutë të tjera zhvillime do të kemi. Keti, unë të falenderoj që të pata në këtë lidhje dhe na sjarove pikërisht situatën dhe këtë ngjarje të rënd, dinamikën e vrasjes së 31 vjeçares Etleva Kurti paraditën e sotme në zonën e Kamzës.